Festa Kreshlindjes në Shkodër përjetohet në mënyra të ndryshme, por realizimi i Betlehemit ku lindi Jezu Krishti mbetet ndër më të veçanta dhe originalet. Shumë besimtar të krishterë kanë një të tillë në shtëpitë e tyre për festa, por ajo e Gjonit është mjeshtëri me vete, e punuar në detaje e pasuruar me element që i kanë ndërthurur me shumë kujdes. Gjon Stefa, me profesion skenograf, sot pensionist, e kanë ndërtuar atë në ambientet e katedrales së Shën Shtjeftnit në Shkodër. Betlehemi është simboli i ngjarjes madhe të lindjes Jezu Krishtit ose Mesis. Dhe Betlehemi trajtohet gjithkund në tanë botën në formë dhe mënyrat e veta. Kuptohet, katedralja ka të mënyrën e vetë. Ma është besu mu si mjetë për i famulitarit Dëmblashit dhe është i nërtum në një mënyrë të tilë që i afrohet shumë historisë ngjarjes, pra aty është folë që Jezu Krishti ka lindë në një shpel, në një stanë, të baktive, në vendin ma të varfën që mund të egzistoj njëri ju. E me gjithate, në nëse është ma i varfën, në linje është ma i mali në të gjithë ne. Si është ban kjo Betlehem të na? Ka për masa gjigande, si që shihni, është 6 gjys me 5 gjys, si përfaqe shumë e mali dhe ka një galablek prezentimi. Kuptohet, epicendra është kjo që kam këtu mrapa, dhe me thonë është vendi ku familja shenjte është në shpel. Nërsa në vazhdimësi pranë kësaj familje janë qobajt ose barit të citen kënë të partë që e kanë marrë vesh lajmin dhe këte lajm të mirë je hedhin gjithë njerëzimit. Kuptohet, këtu në prezencën e këti e Betlehemit kanë vazhdimësi edhe objekte tjera. Unë jam mundu që këto objekte t'i afroj pak edhe me Shkodrën, pra po të verinin në thelësi. Do të shohim nështë edhe në planet tjera, aty ka urën e mesit, aty ka Rëzafen, aty ka Kalan e Shkodrës dhe të tjerë. Siç edhe verehet, pjesa mrapme ku ekzistojnë nërtesat, është e bosht përsa e takon prezencës njerëzve, nërsa shumisa njerëzve, objekteve, pra dhe mështë skulpturave ose statueteve, është e rrëthume këtu, mund qenër, ku ekziston qenëra e familjes shenjte. Në veprën e tij, Gjoni ka portretizuar foshnjën e sapo lindur, barin që morën vesh të parët lajmin, dietarët që e dinin dhe e prisnin ardhjën e Jezu Krishtit, por i ka shtuar element të Shkodrës, duke e identifikuar atë me qytetin. Është i treti tip Betlehemit që unë ndërtojnë të katedrale. Pra, unë kam ndërtu para 15 vjetë dhe se dhe mati e për një Betlehem me këte për masa, por tjetër tretim, dhe ma mas unë e kam dhe banë në borë të kishës, katedrale, dhe këte vjetë është banë këtu, në këtë vend, në këtë pozicion. Është banë me dy pamje, si që vereni pamje nga kisha, dhe pamje dytë është pamje nga rruga, nga ambienti e borët, ku aty është kretë gjdo kush i lirë për ta pa dhe për ta sudit e për të pa ambientin e Betlehemit, katedralet Shkodrës. Këte Betlehem nuk e shojnë askunë, pa ka shumë këto përmasa dhe kjo nërtim dhe kjo fantazie, këti Betlehemit është si e rralë për të pa. Këtu vinë shpesh edhe emigranta për ta pa dhe lapin opinione. Shumica këtyne opinioneve janë të tjilë që thonë, në nuk e kena pa në të ambjente ku qytetaria a shumë ma zhvillume dhe ku besimi mund kënë shumë e shumë atë e për vite që trajtohet. Si, profesor, që ka veçantë? Atërë, veçanta, ju si që shini, jo vetën dimensioni, po edhe nërtimi, ka fantazi këtë nërtim. Bëmi ju futë në thëllësit kësaj pune, do të shifni që ka disa plane realizu, se pra në sfond janë disa male me borë e me ashtu bele, jo vetëm atje, po edhe disa shpia në sfond janë të trajtume në këtë nërë. Nërsa aty ju afru ma tepër, pra nga plani fundit të plani dytë, apse plani i tretë, vinë të usmalu dhe objektet, vinë të usmalu dhe statuetet, vinë të usmalu dhe gjdo gjanë. Këtu mrapa ka dhe dy gjana që janë interesante. Ashtë liqeni, që i afruhet pa liqeni Shkodrës, dhe ashtë kiri, kam prezentu me urën e mesit kirin. Dhe këte lumë, unë kam fut dysa ura, jo pa qëllim, ura është simbol i lidhjes, simbol i afrimit mes dy gjanave. Pra edhe urat janë tipike që duhet futen këtë atmosferë. Shtojmë atmosferën e liqenit, nuk është fut kotë. Në një moment Krishti i thotë, o apostëve të vetë, unë do t'jo bëj jo peshkatarë,
peshkut po peshkatar njerëzish. Pra e kam futë edhe këtë jo pa qëllim. Për ndërtimin e Betlehemit në këto përmasa përveç mundit, kërkohet më tepër fantazi, thot Gjoni. Ma është dashtë më lollë shumë, sepse gjithë kjo element që ju shifni, e gjithë kjo atmosferë, që teknikisht nuk është e kullajt për të bëhe, jo do kushdo më rinë me i bëhe një punë të tilë, kam ne 3 muaj për të ndërtu. Nërsa si me të ma dashtë shumë apak, 1 muaj, a kene mjaftushme se ma dashtë vetën më bëhe, me i mundu atë qka është, po të shtu në esanë që në nëkallin gjatë punës, gjatë interpretimit kësaj punës. Përsa e takon atyne që janë punu me durët e mija, është kontribut i vetë famollisë qytetit katedrales, me fjallë, dhe është materialet bleme prej katedrales. Unë vetën kam vënë durët e mija, mjeshtërin të eme për të bo, dhe asë gjama të epër. Nërsa statuetet janë përsëri të bleme dhe janë të bleme herë mas herët, sepse gjithë herë Betlehemi është e mira që të pasunohet, mas të mesin po i njajti, si që ka kënë me të njajtat statuetet që ka pas vjet me metë dhe si metë. Kuptohet, ata mesin një pjesë e mirë e tyne, sepse nuk ashtë kolajt me hime ble këta statueti, por gjithësësi e mira dhe t'ishte me herë mas herët me pasunohet, jo vetën me statueti, por edhe me objektet tjera. Pra, me objekte që prezentojnë jetën asaj kohë, jetën asaj epoke, edhe janë të këtila, por duhet në kërku, duhet në investu për këtë punë, duhet gjetë për ti pasonu këtë gjana. Drejtuesit e katedrales e kanë hellur si ide që një Betlehem me përmasa gjigande të ndërtohet në ambientet e jashtme, konkretisht në uborrin e kishës, por këtë gjë Gjoni ka menduar si o të favorshme, sepse elementet që përdoren për të ndërtuar mund të dëmtohen nga faktoret atmosferik, duke qenë i ekspozuar jashtë. Është menu që kjo Betlehem të shikohet prej kujdo, në më thonë, jo vetën në ambjentet mranda kishet, aty ku ishim, por edhe nga rruga, prej rrugët mund futit kushdo dhe ta shohin. E ta sudisin, shkurt të bajnë foto, të bajnë gjithë që të dishojnë për këte Betlehem. Ju thoni, pse se keni bëj jashtë? E drejtë se mund t'ishte edhe jashtë e mujtën më bëha. Pra Betlehemi mund të ndërtohet kudo, por në ambientet e jashtë me gjithmonë problemet atmosferike janë të rrezikshme. Pra një shi, një erë, një furtunë, një çado, sado që të marrën masa që ajo të jetë mbrojtur, nuk arrihet kur të realizohet. Dhe në këtë mënyrë rrezikon të prishet ajo çka është bën. Nërsa këtu mërëna për mërëna është gjithë gjithë e sigurët, gjithë gjithë mërëna një atmosferë që gjithë kush edhe shë nga jashtë, pra nuk është të thonën që tjetë mërëna në kishë, nënëse Betlehemi është mërëna në kishë, gjithë si mundësit janë. John Stefa tregon që e ka bërë Betlehemin që në kohën e komunizmit edhe pse nuk ishte e lejuar. Masi kena marë barin e Betlehemit e thuna në një barit veçantë, kena tentu me ba këte prezentim në përmes kartolinave që i kena postu rrimeve. I kena prej kartolinat, i kena vu një kartonqin mrapa për të arrit me i prezentu në pozicionet atila të gjithë objektet, pra vetë Jezu Krishtin e vogël me Zojen dhe me Shozefin, por njëtën kohë edhe me Qobajt, me gjithë gjithë që i kena postu mujtun për më realizu. Kuptohet, aja kanë mikro Betlehem, dhe mikro Betleheme a tradit më bëha qysh në atë kohë, pra jo kësaj natyre, për një natyre të vogël, në për familje tona kanë bëha shumë, jo vetën unë, pra dhe me thonën kanë shumë qytetarë Shkodranë që e kanë arrit për ta bëha këtë punë. A shte vërtet që Shkodra është kryqendra katolicizmit në tonë Shqipnin, por në të vërtet Betleheme të kësaj natyre për para nuk janë të kënë të realizushme. Unë kam mosh dhe e kujtojat për ju para dhe sa të mjullëshin kishat, Betlehemet janë kënë ma të vogla, ma pak të dukshme, ma pak sodiqme për të tjerve. Dhe janë edhe arsyt, sepse atë për ju kohët nuk ka kënë kësh vidhim i komoditeteve, të mundësive për me ble gjana, për me ble objekte, për me ble statuetet që janë shumë të nevojshme, dhe kontaktet me botën e kena pas të nalume, nësë kena pas mundësi me dalë ma tanë kofinit, me ble asë gjana, për është do gjana, është improvizu ma shumë, sesa është mobilu në mëna mundësive nga bota që ne në rrëthën. Shkodra ka tradit prezantimin e Betlehemit, po thuese në të gjitha familjet e tyre dhe se cila familje është në garë me njëra tjetrën, se kush e realizon me bukur atë. Në lagjën historike të Gjuhadolit ndollet një prej banesave karakteristike në të cilën banon familja Nuku,
Teksa kalon aty pranë në dritaren e shtëpisë bie në sy, një Betlehem që simbolizon vendlindjen e Jezu Krishtit, të cilin e ka punuar me dorë zonja shtëpisë. Në ambientet e shtëpisë të mbushur me relike që lidhen me qytetërimin e Shkodrës, ky nuk është i vetmi Betlehem, ata janë të shumt, por atë që ka vendosur ta ekspozoj me pamjen nga rruga, e ka punuar me shumë dashuri, traditë të cilën ja ka trashëguar edhe fëmijëve. Shkodra e ka traditë për me punu Betlehemet në shtëpia. Unë jam rrit në një familje shkodrane, ku qysh fmi print, jo vetëm print e mi, po tan rrugica, tan gjuadoli dhe tan sarreqin me mënyrat e tyne të thjeshta, kanë ba një Betlehem në shtëpi. Jo në këta për masa, ma të vogla, ma të thjesht noshta, por shumë të bukur. Ka ka një farë garet, kush po ban Betlehemin ma të bukur. Te shtëpia te baba kena pas tradit dhe kena ba Betlehemin shumë të bukur, sa vishin me pa fëmia mahals, ku shrit do në me shku me pa Betlehemin të tish baba se e ban shumë të bukur. Qysh aty, masanej, baba na aktivizote, jo pse e bate vetë, sigurisht pun të rana që e bate një tavolin shumë të madhe, edhe ma të malë se e kam unë këto, na aktivizote me mlel barin, me mlel gurin, me mlel letra, me mlel, edhe me ba në njërën shumë thjeshtë, atëherë s'kan kenë edhe këta materiale. Statujet i kena pas shumë të bukrat vogla, qysh kur të shpis, por me kalimin e kohës janë prish dhe i përtrime dhe i herë. Atëherë, njaja tradit në ka majtë ne për me vazhdu. Kur jam martu e kam ba Betlehemin për të parën herë, kam kenë 19 vjeqe, me shumë gjanat thjeshta, por shumë i bukur. Atëherë kam vazhdu edhe ma për tej, për gjithë vjetë ty e perfekcionu, për gjithë vjetë ty shtu objekte, nërë që dalin sa ma i thjesht dhe i pasun. Fëmit i kam pas shumë të dhanun me anën artistike, djalin jatë shpellen që i të shpoesh i fniju atje jashtë, e ka ba vetë me dorët vetë, ka kenë gjimnaz, kur tha nane do të baj fidhi me marimun, po banë me nanë me gjithë qef. Statuinat i ka blej vajza, i ka pru prej anej, ku ka gjithë, paken sezoni kshnedhave, në verë, në gusht verë, zbite kutin, po qa duen me jolla të shti, ti kesh aty me i ba. Dhe gjithashtu dhe fëmijët e kanë rujt këtë tradita tja, unë i kam të dy jashtë, po banë Betlehemet shumë të bukra, edhe djali, edhe vajza, e vazhdojnë traditën. Skeleti jashtë draset, veshja është letra, vinovil, guraleca, kam lel guraleca ku kam pati u nërtu një shpi, kam shku me kov, me lopat, me mistri, i kam marrë leja, amunem një kov të vogël se më shërbeshe. Tan, kanë qilë deren, barin e me mledhi në rruga, në muret vjetra, të shiko dalë barë artificial, këtë këtu e kam ba me barë artificial. Por naturalja, shpijat më kanë qitë shumë punë, jashtë zakonisht punë. I kam durë copë prej bisturisë, për me qilë pegjeret e vogla, për me vesh me alqi, për me shumë pasion e kam ba. Satisfakcioni kur marën Betlehemi, për mua shumë i malë. Meri tregon se për të realizuar këtë punim, i është dashur 2 muaj. 2 muaj ditë kam ba me ba, sepse nuk është se bahen fill, vanën muter, vanën me mlel material, vanën e para është menimi, dhe më thënë kam ba skica, si po i vendosi, si po nuk është krejt kolaj, nërysh është me i blej gadi dhe me i prunë shpi, një kuti. Dy here kam prish, se s'mu duk se kam rrit aty ku duhet, atëherë të shti menoj që ka dalë mirë, unë e ekspozoj gjithë mund natën e shenkollit se ka burri emnin. Dhe vinë mi që dashamir e fez, po vimë se me siguri ke maru Betlehemin, hajde arshit bardhë, dhe lam për një muj dherë zhgasprit epifania, mas u i të beku me kena zakon, mas anajna, dikush e lene dhe ma vonë dherë në dy frurë që është zoja e qirave, si mas
dëshirë si mas traditës. Mendoj që kam ba diçka të bukur. Prap mendoj me i ba edhe një vitin tjetër mendoj ma ndryshe, por nuk e di. Për para kam ba ma të vogël. Të shtia është me për masa ma të mëdhaja. Me thanë drejten kam pas shumë dëshirë me i ba si mjetë. Me njata për masa që mu pa të rruga. Sepse unë këtu e bana një beklem të vogël për ambientin tonë që mos me kenë pa një beklem shpia më rëmë. Dhe mendoj që ja kam arrit, e bukra s'ka fund, e mira s'ka fund, por me forcat e mia, me idejt e mia, mendoj që kam ba diçka për me knaq edhe vedin, me rujt traditën dhe qytetarët. Që në moshën 19 vjeçare deri sot kur është në të 70-tat, Betlehemi është i pranishëm në këtë ambient familjar, punuar nga vetë dora e saj. 19 vjeç që kam kënë, sepse unë kam punu të reparti dekorit dhe paka shumë është një farë lidhjet me natyren e punës teme. Unë kam marru licenë në Tiranë, artistik për piktur, dhe është e ofert me profesionin temë. Jam marrë me skenografina, jam marrë me gjana shumë thjeshta, por është e lidhun me këtë punë. Është edhe me të leme, me të shqyme që është e shpia të baba. Në kohën e komunizmit ka kënë shumë e fështirë, na këna ba për gjithë vjetë, po me të thanë drejten, nana e më rriti me ba me formu një raftë, me ka pak të myllun, që kjo se vite kush pa pritë, ishte i myllun, kjo se vite një njëri joni, beklemi u qilte. Bile ka kënë traditat herë që në kjo se vite dikush me pa beklemin dhe do të leshin një lek të beklemi. Edhe nësi fmi, thoshin, për nëse të shpo vjen gjyshi, të shpo nalën lek të beklemi. Kur ishte nëjë person që s'kishim qef me ashtu, kërkush nuk e dite se ashtë një raft të guzhina, kena pas një raft si tip musanërët në mur, me dy kapak. Aty ishte beklemi, do më thanë. Në ata e kshnedhave ishte shumë feste, bukur, pambarësisht se në shefësi, po festu njerëzit e kanë. Me qetësi, me ata kushte që kena pas në shpi, se kena kanë familje të thjeshta. Është i vetmi aktivitet i tillë i organizuar në nivel kombëtar, si një iniciativë komunitare njerëzve të thjeshtë, dhe ka një vlerë jo vetëm për këtë fakt, por edhe pse janë mbi 200 të rinj dhe të rritur vullnetar të cilët organizohen çdo vit për të vënë në skenë lindjen e Jezusit në këtë mënyrë origjinale. Tashmë, familia Shënpalit dhe Shënpjetrit në njësinë administrative Hajmel në bashkinë e Vaudesit e ka kthyer në traditë këtë mënyrë organizimi që prej vitit 2018. Në një skenë teatrale në qiell të hapur që i përngjan antikitetit, me qindra persona të vendosur në kasolle të vogla prej druri dhe kashte, ku secili aktron nën vatrat e zjarrit, një zanat të lashtë, rrahjen e hekurit, poqerin, bluarjen e midhit, krijimin e kandileve të dritës, mprehjen e shpatave, apo mjekimin e plagëve të sëmurve me lebroz, çdo veprim të kthen prapa në kohën e lindjes së Krishtit. Betlehemi i gjallë për herë të parë është ndërtuar nga Shën Francesku dhe që nga ajo kohë në shumë vendet të botës krijohen të tilla me rastin e krishtlindjes. Betlehemi apo fusha e barinjve është vendi ku Jezu Krishti lindi.